Lajmet nga bota tani, të cilat i gjeni her pas here të përmbledhura në kronikat shkurtra këtu na dy CNN, i zgjerojmë dhe i diskutojmë me Rosalba Bejdon, e cila ka ardhur në studion e dita jonë. Mirëmëngjes, Rosalba. Mersi që të kemi përsëri. Shumë zhvillime në fakt ka patur, është më tepër dhe në rajon, por mbi të gjitha le ta nisim nga vizita e Vučić në Francë. Duke qenë se edhe kryeministri ynë është tani atje, por gjithsesi ngelemi këtu. Çfarë solli kjo vizitë? Pam një Vučić që u duk sikur i ankohej Macron, po Macron në anën tjetër i kujtonte Bajnskën që duhet të dalin përgjegjësit. Pra çfarë frutësh solli? Dhe Macron gjithmonë e më shumë në qendër të politikave ndërkombëtare. Po. Ka qenë një vizitë që është komentuar shumë në fakt, duke konsideruar në kontekstin aktual, duhet thënë që Serbia ka nisur një lobim masiv teksa pritet që të votohet edhe kandidatura e Kosovës për antarësim në Këshillin e Evropës, kështu që në fokusin kryesor të lobimit të Serbisë është pikërisht të pengoj dhe të ketë sa më shumë aleat në kërkesën dhe qëllimin e vetë për të penguar antarësimin e Kosovës. Nuk është sekret që Serbia dhe Vučić kanë pasur dhe kanë parë një aleat tek Franca dhe edhe tek presidenti Emmanuel Macron. Duhet të thënë është shteti më i fuqishëm, një nga shtetet më të fuqishme të Bashkimit Evropian, kështu që mbështetja e tij do të ishte diçka që do t'i nevojitej tani Vučić në këtë moment. Po kërkon pak pëlqyeshmëri këtej nga Evropa. Sigurisht, kështu që Vučić e ka paralajmëruar dhe e ka cilësuar para se ta zhvillonte këtë vizitë dhe këtë takim me Macron si një prej vizitave dhe bisedimeve më të rëndësishme në dekade, megjithse është takuar rreth 20 herë me Macron që prej ardhjes së tij në kryet e Elizes, kështu që kjo sinjalizon që ka një marrëdhënie të ngrohtë, mund të themi, mes tyre. Kjo të bën të ngresh vetullat kur mendon që bëhet fjalë për një shtet si Serbia, i cili nuk është parafruar me politikat e Bashkimit Evropian sa i përket çështjeve si mbështetja ndaj luftës në Ukrainë, sankcionet kundër Rusisë. Dhe ky afrimitet me këtë shtet kaq fuqishëm të Bashkimit Evropian sigurisht që shihet me vëmendje dhe me interes. Rosalba, ndjes, pse shqetëson Serbinë kaq shumë në këtë moment antarësimi i Kosovës në Këshillin e Evropës, që ka nisur dhe gjithë ky lobim i Vučićit në Evropë? Për Serbin, antarësimi i Kosovës në Këshillin e Europës, por edhe në organizatat të tjera, nënkupton në njohjen e pavarësisë Kosovës, diçka që e ka kundështuar, dhe pavarësisht se kjo bie ndesh me marrëveshjen e Ohrit, për të cilën Serbia e ka pranuar në parim dhe është dakordsuar që në një nga pikat kryesore të saj nuk do të pengoj integrimin edhe antarësimin e Kosovës në organizatat euroatlantike. Kjo pikë është shkelur haptazi tani më, që kur atëherë kryeministri Ana Brnabić i dërgoi një letër zyrtarëve të BE-s ku kërkonte dhe thoshte që do ta kundërshtojmë ashpër antarësimin e Kosovës. Është një shkelje e marrëveshjes së Ohrit, e cila do duhet të kishte edhe një reagim të ashpër nga Bashkimi Evropian dhe zyrtar amerikan, i cili deri më tani nuk ka ardhur në formën e vet ashtu siç kanë pritur edhe autoritetet në Kosovë. Kështu që prandaj vizita e Vučić atje në kontekstin e një situate të tensionuar në rajon, në një Ballkani që po armatoset gjithmonë më shumë. U lexua dhe u pa me vëmendje, ai pretendon që pavarësisht se përpara kamerave presidenti i një, siç thash, një prej shteteve më të fuqishme të Bashkimit Evropian e vuri theksin tek nevoja për një marrëveshje me Kosovën, i tëroqi veshin për Bajnskën duke i kërkuar që të dënohen autorët përgjegjës. Vučić pretendon që pas kuintave Macron e kupton dhe jep të drejtë sa i përket çështjes së Kosovës. Këtë e tha publikisht për t'i treguar edhe publikut të vet në Serbi që kemi mbështetjen e gjithë. Nxitojnë ta interpretojnë deklaratat e Macron pastaj në format nga më të ndryshme me diplomatike, gjithsesi në favor të interesave të tij. Po në çështë ndalemi pak edhe tek analiza që bën The Telegraph, Al Jazeera së fundi. Pra gjithmonë është kjo frika dhe kjo pikpyetja që ngrihet, që edhe ne kemi pyetur teleshikuesit tanë me sondazhin, në fakt, a do të jetë Kosova një Ukrainë e dytë? Sa real është ky kërcënim sipas teje? Nga retorika që po shohim gjithmonë më shumë edhe nëpër media, por edhe nga zhvillimet që vijnë në terren, sigurisht që situata atje duket që është e tensionuar dhe ka potencialin për të shpërthyer në një konflikt të rrezikshëm. Para se të kaloja këtu për të bërë një parantezë për situatën, do doja ta përmendja vizitën te vizita e Vučićit në Francë. U përmend edhe për faktin për kontratën e famshme për të siguruar 12 avion Rafale, avion
lejon ushtarak, gjë që ka nxitur shqetësimet dhe frikën, për çfarë do t'i përdorë Vučići këto avion, dhe a do të rrezikoni neutralitetin ushtarak të Serbisë, dhe përse Franca, shteti bashkimit evropian, siç thash, me cilën Serbia nuk e ka politikën e parafruar në shumë aspekte, do t'i jap avion të tillë të sofistikuar Serbisë në mesin e tensioneve me Kosovën, kur gjithmonë më shumë aktorë të ndryshëm, si brenda dhe jashtë vendit, po pretendojnë që mund të ketë dhe ekziston potenciali për një përshkallëzim. Është pak i vështirë puzzle-i tani, e vërtetë. Po kuptojmë se kush po kërkon dhe çfarë po do çfarë. Edhe këtë gjë merr në analizë edhe The Telegraph në artikullin e vet, por edhe media të tjera, të cilat e kanë pozicionuar dhe i kanë kthyer reflektorët pikërisht te kjo armatosja dhe vrapi drejtë të armatosjes së Serbisë, e cila jo vetëm mendimin e Rusisë dhe Kinës tani më, po është aq e zonja, siç po pretendohet, që të kalojë tani dhe të sigurojë ndihmë ushtarake edhe nga Europa në mesin e një situate të tensionuar. Po mendohet që dhe ngrihet pikpyetja a mund të kthehet Kosova në një Ukrainë të dytë, është një konstatim sigurisht i rënd dramatik. Sidomos pas këtyre zhvillimeve. Autoritetet në Kosovë e kanë paralajmuar dhe po e pretendojnë diçka të tillë, dhe vetë kryeministri Kurti ka thënë që Aleksandar Vučić ka kërkuar dhe do pushtimin e Kosovës dhe po bëhet gati për diçka të tillë, pavarësisht se Serbia po e mohon një gjë të tillë. Kjo nuk është vetëm retorik politike apo jo? Këto janë paralajmërimet forta, serioze që vijnë nga institucionet shtetërore. Duke parë edhe e rrezikshme është edhe përfshirja gjithmonë më e madhe e Rusisë. E kemi parë në tryeza të shumta ndërkombëtare, edhe siç ka ndodhur edhe në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, ku ka kërkuar që çohet çështja e Kosovës, ku ka përmendur vazhdimisht rrezikun e një shpërthimi të konfliktit atje, duke fajsuar perëndimin. Duket se është ajo frika që Rusia do të përdorë dhe po është e interesuar të nxisë dhe të ushqejë një konflikt në Ballkanin Perëndimor, që është një tas shumë i ndjeshëm për Perëndimin, duke konsideruar edhe historikun e vet, pikërisht për të devijuar vëmendjen nga lufta në Ukrainë. Do të thënë, po presupozohet që Rusisë i duhet tani më që të destabilizojë situatën dhe për këtë po përdor Serbinë, që cilësohet si një vegël. Kësaj Rosalba i shtohet edhe fakti që dhe Italia me sa po bëhet gati të shtojë numrin e forcave të saj në veri të Kosovës dhe në Bosnjë-Hercegovinë. Pra, ka një përpjekje të vazhdueshme diçka, dhe që frika është pak a shumë nga të gjithë, që diçka mund të ndodhë. Në fakt, se ka pasur shqetësime edhe për faktin që edhe mediat po i mëshojnë shumë kësaj situatës së luftës e kështu. Situata vërtet në shumë kohë tani është më e tensionuar se kur, dhe kjo dallohet edhe në retorikën e zyrtarëve të lartë të Bashkimit Evropian, por edhe të Shteteve të Bashkuara, kur gjithmonë më shumë po flitet për mundësinë e luftës. Kemi parë edhe Josep Borrell, i cili asnjëherë më parë nuk e kishte bërë një paralajmërim të tillë, i cili përveç se drejtuesi politikës së jashtme është edhe i politikave të sigurisë, ka thënë që lufta në Europë nuk është më një fantazi. Është një mundësi reale dhe duhet jemi të përgatitur. Kështu që kemi një lloj gare armatosje jo vetëm në Ballkanin Perëndimor, siç e kemi parë gjatë këtyre kohëve me Serbinë që po vrapon drejt armatosjes, Kosova gjithashtu që po bën përpjekje dhe po kërkon ndihmën e aliatëve për të qenë më e përgatitur. Europa po armatoset, shtete që deri më tani kishin hezituar të investojnë në ushtri, kanë përshëndruar të gjithë politikën në modernizimin e forcave të armatosura, pikërisht për të qenë gati për diçka të tillë. Kemi parë shtete të ndryshme, Gjermania, që deri më para pak kohësh mund të themi që kishte mungesa të theksuara, ka qenë një vend që nuk ka investuar në çfarë të munden, ëh, për të investuar në mbrojtje. Po, sepse e kanë kuptuar dhe ka sinjale gjithmonë më të besueshme tani më që lufta dhe tani është një kërcënim real, mund t'i kalojë kufit e Ukrainës. Rusia pikërisht në pozitat që ndodhet tani, sepse u presupozua që pas Rusia do të i lodhe i lufta, do të vinte në një pikë kur do të ishte detyruar të ndalej Rusia, po realizon që nuk ka ndërmend të ndalet, madje ka shënuar avancim në terren, duke sinjalizuar që mund të humb, mund ta fitoj luftën në Ukrainë, dhe nëse do ta fitoj luftën në Ukrainë, çfarë do të bëhet pastaj me shtetet fqinje të Ukrainës? Sikur qytetarët e Ukrainës janë viktimat e vërtet të kësaj lufte, edhe Ukraina duket sikur po përdoret në këto momente, Rosalba, sikur Evropa po çon atje armatime, po përpiqet të frenojë ose të sulmojë me aq sa ka mundësi Rusia nga ana tjetër që e sulmon Ukrainën dal nga dal, pra po bëhet, po hym në vitin e tretë të luftimeve, dhe sigurisht të gjithë
besoj jemi të vetëdijshëm që forca e Ukrainës nuk është e mjaftueshme për të përballuar një ushtrisje ajo e Rusisë. Dhe ka ngelur atje në vend numëro vetëm duke përballuar sulmet një pas njëshme. Ka një domethënie e gjithë kjo. Ka një ndryshim të rrezikshëm në fakt, nëse deri para pak kohësh dhe para pak muajsh mund të flisnin për një ngjecje të konfliktit, për faktin që Ukraina nuk po avancionte, por as Rusia nuk po avancionte, tani ka marrë një trajektore të rrezikshme. Rusia po bën përparime edhe pse të vogla, të cilat janë të rëndësishme në terren. Ushtria e Ukrainës nuk mund të themi që është në një pikë të vdekur ku nuk po shënohet asnjë lëvizje në fushën e betejës. Ka lëvizje të rrezikshme në favor të Rusisë dhe kjo është një zhvillim i rëndësishëm i konfliktit, do të thoja, sepse po sinjalizon që luftia... Disa qytete ka rritur ti marrë pastaj. Po, nuk ka shënuar asnjë progres të rëndësishëm muajt e fundit. Përkundrazi, Rusia ka marrë nën kontroll disa fshatra, po bëhet gjithmonë më e kuptueshme që Rusia është në gjendje të vazhdojë këtë luftë dhe ndoshta është në gjendje dhe ta fitojë këtë luftë, dhe kjo është shumë e rrezikshme. Duket shumë e qetë në avancimin e saj të ngadalë, duket një strategji e mirë fill të Putinit. Edhe rusët po përshtaten me këtë luftë, ndërsa në fillim u mendua si do t'i përballonin sanksionet e ndërkombëtarëve, ekonomia ruse si do të vuante, ushtria ruse si do të cili do të ishte ndikimi që do të kishte tek ushtria ruse e gjithë kjo luftë. Ushtria ruse po përshtatet, Rusia po përshtatet, ka intensifikuar prodhimin e armatimeve, po e furnizon vazhdimisht ushtrinë e vet me armë, ka siguruar aleat të rëndësishëm siç janë Irani, Korea e Veriut, me ndihmën e të cilëve po çon armë në Ukrainë për ushtarët e vet, ndërkohë që Ukraina në të kundërtën po haset me vështirësi. Dhe në të njëjtën kohë Zelenski që vazhdon të kërkojë ndihmë për mbrojtjen ajrore. Pra, ai ende në këtë tjetër, edhe moshën e rekrutimit po e ul, po vjen gjithmonë ulje se ka nevojë. Në fakt po sinjalizohet një lloj dëshpërimi në Ukrainë pikërisht për shkak të kësaj pamundësisë të Ukrainës për të bindur aleatët të vazhdojnë të pandërprerë ndihmën në një moment kritik siç është lufta tani. Zelenski rrallë herë ka pranuar që në deklaratat e tij publike në të kaluarën situatën e vështirë të ushtrisë së vet, ndërkohë që tani më po e thekson dhe po e pranon gjithmonë më shumë përballë mundësisë reale që mund ta humbasë këtë luftë. Megjithatë, Shtetet e Bashkuara gjithçka që po ndodh tani po tregon që po bëhet gjithmonë më vështirë, jo vetëm në Shtetet e Bashkuara, por edhe në shtetet e tjera për të siguruar paketa ndihmë Ukrainës. Ka rënë solidariteti përballë luftës së zgjatur, por edhe për shkak të kushteve politike. Vatra të reja që janë hapur, edhe nevojës të shteteve për të pasur, për të qenë vetë të përgatitur për një konflikt të mundshëm. Por voltat e qytetarëve të shteteve që po japin gjatë gjithkohës financime, që thonë se duhet të shkojnë gjatë gjithkohës atje në Ukrainë, po mund të përdoren për ne këtu. Megjithatë, është më e rëndësishme se kur dhe presidenti amerikan Joe Biden edhe lider të tjerë që e kuptojnë situatën janë kujdesur ta theksojnë, sepse nëse bota do të lëkunde tani, nëse bota do të braktis tani Ukrainën, pasoja do të jenë katastrofike, pasi si që shtënë vazhdimisht edhe nga ekspert të ushtrisë, edhe nga zyrtar të lartë, edhe nga lider shtetesh, nëse Ukraina hum, atere lufta e Putinit do të shkoj diku tjetër në Europë, do të zgjerohet dhe kjo sigurisht që do të ketë masa të tjera. Mirë, tani shkojmë një tjetër nga një front tjetër, po shfrytëzojmë paksa sepse pamë një Joe Biden para disa ditësh shumë të ashpër me Netanyahu, por ndërkohë nxiton për të thënë që mbështetja e Shtetit Bashkuar të Amerikës ndaj Izraelit është e hequr dhe e vendosur gjithashtu. Pra, një moment delikat ku duket që Shteti Bashkuara është pak në një moment të vështirë nga njëra anë, natyrisht për të përkrahur aleatin e tij të vjetër, por edhe duke i tërhequr veshin që kujdes sepse je duke targetuar njerëz të pafajshëm. Situata në linjën e mesme po i deri jashtë kontrollit Joe Biden, pavarësisht se është përpjekur vazhdimisht të kalobuar kaq shumë për t'i mbajtur gjërat nën kontroll atje dhe për të mos lejuar një derje të konfliktit jashtë kufive të Gazës me Izraelin për të vijuar më pas në linjën e mesme që do të ishte edhe shumë më i rrezikshëm se sa ai që po zhvillohet në Ukrainë. Joe Biden nuk ja ka dalë dhe kjo e ka frustruar atë, pavarësisht se ka një aleancë historike me Benjamin Netanyahu, e ka ndihmuar vazhdimisht, i dërgon vazhdimisht miliarda dollar ndihma, armatime. Presidenti i shtetit më të fuqishëm në botë nuk po arrin dot ta vënë në fer Netanyahu dhe t'i bindet të plotësoj kërkesat e tij. Joe Biden po përballet me një presion rritje në vendin e tij, nga njëra anë demokratë brenda partisë së tij kërkojnë që të marr masa ndaj Netanyahu të kushtëzojë dhënien e ndihmave me
zbutjen e luftës në rripin e gazës me një armë pushim, me lejimin e ndimave atje, përballë shifrave dramatike dhe bilancit tragjik të viktimave në rripin e gazës dhe rritje së pakënaqësisë në rritje në përbot. Nga ana tjetër, ka republikan që i kërkojnë të mos e braktisë aleatin historik dhe duke i thënë që ka sinjalizuar një lloj tërheqje në mbështetjen e vet. E gjitha kjo në një vit zgjedhor. Mbihet presioni sepse ka filluar të bëj edhe premtime të bujshme elektorale, subvencione për studentët atje duke dhënë grante të ndryshme, ndërkohë që jemi pak muaj ndaj nga zgjedhjet prezidenciale. Është një moment shumë vështirë. Duket që nuk është as pak i qetë. Është një moment shumë vështirë Joe Biden, duhet thënë edhe kjo përballë edhe shifrave në sondazha. Ku rivali Trumpi është disi më në avantaj se sa Biden, por duhet të thënë që është në një situatë të sikletshme dhe ndoshta jo plotësisht edhe për fajin e tij, pasi dim që Amerika tradicionalisht ka qenë një aliat i zjarrt i Izraelit, nuk është një politikë e Bidenit, ka qenë ka hera edhe me presidente të tjerë dhe do të vazhdojë të jetë. Megjithatë Biden veçanërisht mund të themi që mund të jetë presidenti më pro-Izraelit ndër mesin e të gjithëve, është një mik i vjetër me Netanyahu, pasi duke qenë se është një veteran i politikës amerikane, njihet me të prej vitesh, ka raporte të mira, kështu që ka qenë e pritshme nga Biden që ai do të ishte në gjendje ta binte Netanyahu mbi kushtet apo kërkesat amerikane. Megjithatë kjo nuk ka ndodhur. Netanyahu gjithashtu nën presion në vendin e tij përballë ultranacionalistëve që i kërkojnë të mos tërhiqet, të vazhdojë sulme, të sulmojë, të pushtoj Rafahun. Po thosë se nuk ka bërë asnjë prapaktheu, asnjë lloj veprimi. Nuk ka bërë asnjë prapaktheu. Netanyahu, në vend që t'i bindet presionit të aleatit të vet historik, ka vendosur t'i bindet presionit të partnerëve të djathtë të koalicionit, pikërisht për të ruajtur karrigen e vet atje. Kështu që ka zgjedhur të luajë lojën politike. Ku do ta çojë? Netanyahu, izraelitët, pavarësisht protestave, sepse përballet edhe me protesta atje, izraelitët nuk janë kundër luftës ndaj Hamasit, janë kundër mënyrës se si Netanyahu e ka menaxhuar atë, se si... Edhe pse kishte pak protesta tani në Tel Aviv. Ka pasur shumë protesta, në fakt, dhe karriera Netanyahut është në një moment sfidues dhe të rezikuar, kërkohet dorëheqja e ti, për faktin që Netanyahu në kaq shumë muaj, pavarësisht se ka qenë njeriu që i ka premtuar izraelitëve që vetëm me mua jeni të sigurt, vetëm mundi të menaxhoj palestinezët, Hamasin dhe izraelitët në kolonitë pushtuara, nuk ja ka dalë ti mbroj pas sulmit që ndodhi atje, ka qenë një sfidë shumë e madhe për sigurinë, për pos pikpyetjeve se si është e mundur që Izraeli nuk e pikasi dhe nuk e paralajmëroi dhe frenoi një sulm nga Hamasi, tani ka pikpyetje se si nuk është në gjendje ta ti kthej pas gjithë kësaj lufte dhe pas gjithë këtyre premtimeve dhe përpjekjeve, shëndoshë mirë pengjet që i vazhdojnë të jenë ende në duart e Hamasit ndërkohë që po vriten atje. Ndërkohë që do doja të përmendja që situata ka dalë pak jashtë kontrollit këto ditë dhe ka një alarm në të gjithë botën dhe lindjen e mesme në pritje të kundër përgjigjes së Iranit pas sulmit që Izraeli ndërmori në konsulatën e vet në Damask. Do të veprojnë, pra sipas të gjitha sinjaleve Iranit do të sulmoj gjatë këtyre ditëve, me shumë gjasë gjatë ditëve në vazhdim, sepse edhe burimet e inteligjencës e thonë që po përgatitet për sulm, nuk dihet se në çfarë forme do të jetë, nëse do të sulmojë përmes grupeve që mbështet në rajon si Hezbollahu në Liban apo rebelët e tjerë që veprojnë atje, apo do të veprojnë në një sulm të drejtë për drejtë nga toka iraniane që do të ishte një përshkallëzim shumë i rrezikshëm i konfliktit, duke e përfshirë Iranin për herë të parë në mënyrë të drejtë për drejtë në këtë konflikt. Nga ana e vet, Aulona, prandaj Shtetet e Bashkuara e kanë ndier të nevojshme të rithekësojnë pavarësisht konflikteve dhe përplasjeve me Izraelin këto kohë, mbështetjen e hekurt për Izraelin përballë kërcënimeve për sulme ndaj Iranit. Ka pasur përpjekje të vazhdueshme, një lobim nga Shtetet e Bashkuara, nga vende si Gjermania dhe të tjera, Britania e Madhe që po telefonojnë në Iran, po i bëjnë thirrje që të shmangin për shkallëzimin, pasi nëse do të kishte një sulm nga Irani në tokën izraelite ose ndaj konsulatave të Izraelit, sigurisht Izraeli do të kundërpërgjigjej, do të kishte përfshirje të Shteteve të Bashkuara dhe gjërat do të shkonin në një dëshironte një ujëra shumë të rrezikshme. Jo të leta këto. Po mendoj edhe një Rosalba, për një moment, kur do na vjen edhe një herë studio, të flisnim kështu për gjëra të bukura, për madhën e ndërkombëtare. Sa kisha shumë dëshirë dhe më ka marrë mallin, më thënë drejtën. Për qafime mes liderësh, për plane të bukura, për paqe. Ndonjë ditë do ta kthejmë këtë kursin e diskutimeve. Po, bëhet sa vite që nuk ka qenë kështu, të paktën. U bë. Tani është tension i madh sepse janë disa vatra të hapura, kam përshtypjen, dhe kjo sjell reaksion zinxhir tek të gjitha.
shohim rrezikshmërinë edhe më të lartë. Ajo paqja në botë që shpeshherë kemi ironizuar se si ajo nuk do ndodhi ndonjëherë, Alona. Ata e kanë thënë shqiptarë, filozofë më të mëdhenj se sa ata që dëgjojnë ditët e sotme. Megjithatë, e rëndësishme është paktën këtu një herë pranë nesh në Kosovë të mos kemi situatë tensionuar. Shpresojmë që atje do të jetë do të marrë një qetësim situata. Faleminderit. Si ta kalosh fundjavën? Do të udhtosh këtë fundjavë apo? Do të jetë një fundjavë e bukur siç thotë Tanja, kështu që po plane nuk kam bërë. S'kem bërë ndër plane mirë. Faleminderit. Nuk kam ndonjë fluturim në horizont për këtë fundjavë. Okej. Faleminderit edhe një herë, Salba.